Në një lidhje të drejt për drejt me nën kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, ish zëvendës kryeminister, ish ministër jashtëm, zotin Enver Hoxhaj. Zotin Hoxhaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Duket se edhe politika e jashtëm është përfshirë fort në debatin politik të brëndshëm në Kosovë. Kemi një deklarat në doshtat të pazakon deri më sot të kryeministrit në detyra Albin Kurti që akuzon të dërguarin special të presidentit Amerikan se e ka rëzuar nga funksioni. Po e nisë duke patur dhe backgroundin tuaj si ishë ministrë të jashtëm me këtë pikë për të kaluar më pas të kriza politike e brëndshme. Mendoj se një deklaratë e tillë natyrisht nuk qëndron dhe nuk i bën tjerë në asnjë mënyrë Kosovës. Me që raportet tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë raporte shumë jetike, po për tek saj, ajo se çfarë ka ndodhur në Kosovë në këto muajt e fundit është që kemi pasur një koalicion qeverisë mes dy subjekte politike, mes Lidhës Demokratike dhe Vetëvendosjes, ku u negocua për pothuajse 5 muaj për një qeveri e cila qëndroi vetëm 50 ditë, dhe arsyeja ka qenë mungesa e besimit të ndërsjellët në mes të dy partive politike dhe të përpjekjeve të cilat i ka pasur zoti Kurti që partnerin e tij të koalicionit realisht ta nënshtron, ta kontrollon. Dhe kjo solli deri te një emocion të mosbesimit në kuvend të Kosovës, kur realisht ky emocion u votua me të dy deputet. Prandaj përpjekje tilla që të krijohet një përshtypje që ka pasur ndërhyrje nga jashtë, apo ky apo ai shtet, apo ky apo ai presion ka një lloj përgjegjësie në rënën e kësaj qeverie, nuk qëndrojnë dhe në rastin e Kosovës të raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë edhe pikpamje serioze politike, përkundrazi janë dëmshme. Duket se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është kthyer fuqishëm në agendën ndërkombëtare. Së fundmi kemi edhe një të dërguar special të Bashkimit Evropian që deri më sot nuk ka funksionuar, por duket edhe një farë përplasje mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si mund të zgjidhet një çështje kaq e madhe siç është dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit, kur Shtetet e Bashkuara e Bashkimit Evropian kanë edhe mosmarrveshje mes tyre? Për Kosovën është me shumë interes të madhë dhe ka qenë çdo herë natyrës jetike që ne ta kemi një raport transatlantik i cili sigurojmë shtetë edhe në Washington edhe në Bruxelles. Ka qenë kërkesë jonja në këto vitet e fundit që dialogu mes Kosovës dhe Serbisë të afatizohet, që të mos jetë një proces i cili është i pa fund. Ka qenë kërkesë jone që dialogu të ketë qëllimet e qarta dhe të matshme, dhe ka qenë kërkesë jone që Amerikanët të marrin rolin i proces të tillë, me që dialogu mbështetet prej Brukselit, me që Brukseli ka rolin e ndërmjetësit, mirë po marrveshja finale do duhet të votohet në Këshillin të Sigurimit, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Franca mund të kenë rol kyçë që marrveshjen mes Kosovës dhe Serbisë ta votojnë dhe Kosova ta merr bëhet shtetantari i OKB-s. Dhe në këtë drejtim, këto ka qenë pritjet tona, dhe është fakt që presidenti Trump në këto dy vitet e fundit ka treguar angazhim të veçantë dhe emrimi i zotit Grenell së bashku me emrimin e zotit Lajçak do të bënë që realisht kemi një dinamik të re, po kjo do të varet shumë prej asaj se si Evropa, Amerika dhe bota do të përballon koronavirusin dhe sigurisht që dialogu Kosovë-Serbi nuk mund të jetë prioritet në këto muaj të arshëm, se si ka qëndrim e tash. Gjithsesi, në kulmin e pandemisë, Kosova ka një krizë politike. PDK-ja ka deklaruar se nuk do të jetë pjesë e asnjë qeverie, por a do të mbështesë ajo krijimin e një qeverie për të mos shkuar në një krizë pas krize? Qëndrimi jonë është i qartë, ne nuk duam që të kemë një situatë ku vend mbetet pas qeveri. Dhe për atë edhe mendojmë që duhet të zbatohet kushtetuta e Kosovës dhe duhet të ketë një qeveri të re, por ne nuk do të votojmë ndo një qeveri të re, me që ne do të mbesmi në opozitë.
Por nuk duam të jem që opozit në raport me shtetin e Kosovës, po do të besim opozit në raport me qeverinë e ardhshme, se kush mund të jetë mandatar, se si mund të duket formula e re e qeverisë, se kush mund ta udhëheqë dhe mund ta përbën qeverinë, ju takon partive tjera politike, ne kem qenë pothuajse për 12 vite në pushtet, kem pas fatin që ta udhëheqim Kosovën në një proces të shtëndërtimit prej shpallës së pavarësisë dhe largimit të mbikëqyrjes ndërkombëtare të pavarësisë së Kosovës, e deri në antarësimin e Kosovës në organizata të shumta, por njohje ndërkombëtare. Dhe ne mendojmë që tash e marrëmi seriozisht votën e qytetarëve me 6 shtator të vitit 2019 dhe besimin në opozitë, dhe mendojmë që kjo është e shëndoshë edhe për vetë Partinë Demokratike të Kosovës. Po pse nuk mund të qëndronte vetë vendosje ose kjo qeveri në detyrë deri në zgjedhjet e parakoshme? Pse do të ishte një lloj abuzimi me pushtetin dhe institucionet të Kosovës. Ne kem pas një situatë ku partnerët e koalicionit nuk ishin gjendje që ta menaxhojnë qeverinë, nuk ishin gjendje që ta menaxhojnë raportet në mes tyre, nuk ishte vullnet dhe besim mes tyre, dhe mas fakti mund t'i lehet vendi që drejtohet për dy partnerve të koalicionit në formën se si e drejtuan për 50 ditë. Pra ne duhet këtë qartësi politike. Në sistemin tonë politik, sigur se në Shqipëri edhe kudo tjetër në republikat parlamentare, në atë moment kur ka një emocion të mos besimin dhe një qeveri, mund krijohet një shumicë e re parlamentare dhe të zbaton kushtetutën dhe të ketë një qeveri e cila ka mandat të plotë, me që ne nuk e dim se sa do të gjatë kjo situatë e koronavirusit globalisht dhe lokalisht në Kosovë. Zoti Hoxha, i faleminderit shumë që ishit në Good Morning Albanians. Mende qofshin.